Janë bërë dy javë që kur institucionet shtetërore vazhdojnë të heshtin kashi ambasadorit të Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Donëse kam paralajmëruar se Berishaj do të raportoj në Ministri të Jashtme rreth raportimeve të medjeve slovene për përfshirin në një skandal financiar, kjo ende nuk është bërë ditur. Kanari 10 ka kontaktuar me zyren e presidencës, por të njëjtit nuk kanë kthyer përgjigje. Edhe nga Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës kanë refuzuar të përgjigjen lidhur me këtë çështje. Por burime brenda kësaj ministrie kanë thënë për Kanal 10 se Martin Berishaj tashmë ka ardhur në Kosovë dhe ka raportuar në ministri. E çështja e Berishajt sipas deputetit të AK-s Beg Berisha do të trajtohet në Komisionin Hetimor Parlamentar për Energjinë të iniciuar nga opozita. Pa i nështë ta mëndohet me ikë në forma me thonë që 3 ditë zgjat një punë e pasaj harrohet, mirë po kjo nuk është ndër ato punë që do të harrohen, kjo do tjetë subjekt i hetimit të komisioni që e ka propozu opozita. Kemi të bojmë me një hajni, me një keshpërdorim të madhë, pastaj leqë është korupcion e është hajni, po është me Serbi, sepse kjo organizata, po kjo firmë që ka operu Zoti Berisha, aty ka njërës të dyshem, dhe më thonë njërës që në kunder interesave Kosovës, është një rjetë kriminal. Deputeti Berisha thotë që Komisioni Hetimori propozuar nga pushteti do të dështoj. Ai komisioni tjetër që ka propozuar vendosja ka më dështu, se nuk ka më mujtë me këjtat volum, për shembull një shleper dokumenta, nuk kanë më mujtë ata deputet me i trajtu. Por shoqëria civile ka hedhur dyshimet e saj në punën dhe rezultatin e komisioneve hetimore parlamentare. Puna komisionet hetimor me punën e prokurorisë, sigurisht që dallojnë senata me ditën, ku të komisioni hetimor, ky komision dhe më dhonë kuvent, do të ketë qasje të reduktuar në informata në dhenat të cilat në farmyre mund të zbardin të vërtetën për Zotin Berishaj. Mediat slovene dy javë më parë kanë raportuar se ambasadori Kosovës në Kroaci Martin Berishaj është përfshirë në një skandal financiar në Sloveni.